Përshëndetje miq, ndodhem në Good Morning Fitness. Mua më quajnë Nada dhe në seancën e sotme do të bëjmë pilates. Do fokusohemi kryesisht te pjesa e sipërme e trupit, pra duke punuar me krahët. Fillimisht fillojmë me ndjenjen. Ashtu siç kam thënë edhe në çdo puntat, ndjenja është më kryesore. Shtrij të dyja duar lart. Të rishemi me ngadalë. Palosemi para përsërim. Ngadalë. Ulemi poshtë. Kujdesemi për frymarrjen, kalojmë majtas. Kalojmë djathtas. Qemi me nga dalë lartë. Apë duart anash. Kalojmë brapa. Të duar lart paralel me tokën. Dhe me që do punojmë me pjesën e sipërme, me krahët fillojmë me rrotullimin e supeve nga brenda jashtë. 1 rrotullimi është i plot. 2 3 4 5 6 7 8, 9 e fundit 10. Njëtin gjëbim edhe anën tjetër. Nga jashtë brënda. 1 përsëri rrotullimi është i plot. 2 kujdesemi me frymarrjen. 3 4 5 6 7 8 9 10. Pishtim të dyja duar lartë dhe ulim 90 gradë paralel me tokën. Pra, 1, shtrijem prap lartë, 2, 3, marim frym lartë, nxjerim poshtë, 4, 5, 6, 7, 8. Kalojmë duart e shtrira anash paralel me tokën. 1, pra 90 gradë duar lartë, 2, 3, e njëta gjë është me frymarrjen, 4, 5, pra shpina është e drejtë, 6, 7, 8, 9, e fundit, 10, stop, që thonë. Masi kemi mbaruar një pjesën e ndemjes, regullojmë frymarrjen dhe kalojmë me elastik. Bëjmë elastik në dyshe. I hapim këmbët se gjërësia e viteve ose e supeve. Këmbët janë të drejta, trupi është drejt. Dhe qojmë vetëm duart lartë. Me kujdes. E ulim. 1 2 Kujdes më frymarrjen. 3 Elastiku është i të ndosur. 4 Kujdes me bryllat. 5 6 7 8 9 e fundit 10 dhe pa ndaluar kalojmë tek ushtrimi 2 duke hapur elastikun anash. 1 2 3 4 9 e fundit 10. Shqetësohemi, rregullojmë frymarrjen. Kalojmë me ushtrimin e dytë. Duart para. 1 2 Pra, elastiku është i të ndosur. 3 Shpina është e drejtë dhe lëvizim vetëm me krahët. 4 5 6 7 8 9 e fundit 10. Aty ku jemi, hapim duart vetëm anash. 1 2 Elastika është të ndosur. 3 4 5 7 8 9 e fundit 10. Qetësohemi, kalojmë me ushtrimin e tretë. E hapim elastikun dhe vendosim poshtë këmbëve
Këmbët janë përsëri të hapura, së gjerësi e vitheve. I kapim plastikun në këtë formë. Ulem i pak të gjunjët, vithet shkojmë mbrapa dhe duart kalojmë anash. Pra jemi duke punuar për supet. Një, pra 90 gradë duar larkë, dy të drejta, trem, frymarrja, ndjerim lartë, marim poshtë. 4, 5, 6, 7, 8, 9 e fundit, 10. Kalojmë me bicepsin pra për pjesën e parme të kraut, për sëri gjunjët janë të thyera, vitet shkojmë brapa dhe lëvizim vetëm e pjesën e para kraut. Krau është të fiksuar. 1, 2, 3, kujdes me shpinën, 4, dhe kujdes me frymarrjen, 5, 6, 7, 8, 9 e fundit 10. Pandaluar, kalojmë mbrapa, pra për pjesën e mbrapme të kraut për tricepsin. 1, lëviz përsëri para krau, krau është i fiksuar. 2, shpina shkon pak më para. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e fundit 10. Stop, që tëmi, basi kemi mbaruar të gjitha ushtrimet, kalojmë 3 sete me nga 10 repeticione. Basi kemi mbaruar, kalojmë streqin dhe kështu kemi mbyllur edhe seancën e sotme për pilates që punuam për pjesën e sipërme të krahut, pra me krahut, nga unë mirupafshim, nga unë Ada mirupafshim.